Edhe për gjatë këtij sezoni veror, bizneset që operojnë në fushën e turizmit në Vlorë pritet të kenë mungesa në staf. Punonjës nuk po gjejnë, edhe pse rrogat thonë se i kanë rritur ndjeshëm. Kur neve kishim fuqi punëtore dhe të gjitha këtu, problemi ishte mund themi në thonjza dhe ioni, sepse ishin rrogat modeste. Sot që ne flasim, neve kemi aplikuar dhe me rroga shumë të majme, mund të themi të joshme, dhe problemi është sepse pjesa më e madhe tyre ka lëvizur jashtë vendeve. Dhe tani nuk arrin dot të gjesh një person të profilizuar apo të aftë për atë punë që ju kërkojmë. Arlin Hanaj, në mungesë të punojësve shqiptar, ka rekrutuar në bizneset e tij të huaj, por tregon se eksperjenca nuk ka qenë pozitive. Një ndër arsyet, kostot e larta. Kam pasur një eksperiencë të tillë me filipinez. Si eksperiencë nuk është se më doli shumë rezultati dhe them të drejtën, por gjithsesi më duk një eksperiencë që nuk besoj se mund ta ripërsëris për herë të dytë. Kjo vim për shumë faktor. Një në radhë të parë kostot ishin shumë të larta, shkonin që nga biletat e ardhjes deri në shtetin tonë, në i kalonin diku $1,400. Në momentin e mbritjes së tyre, ishin akomodimet një e para që duhet ishte nga ana jonë, njëkohësisht edhe ushimi që prap do ishte edhe kjo nga ana jonë. Keti Dimitri, koordinatore pranë qendrës rinore në Vlorë, thot se të rinjt po shohin mundësi punësime jashtë vendit pasi në Shqipëri janë përballur me kushte të vështira pune, pagë të ulët e orare të gjata. Kam treguar se janë të pa, njohin shumë pak të drejtat e tyre, kanë shumë pak mundësi për të bërë një punë të denjë dhe të ndodhur para kësaj situate, pjesa më e madhe e tyre janë larguar. Vitet e fundit, të gjitha bizneset në vend po përballen me mungesë të fuqisë punëtore, veçanërisht asaj të kualifikuar.